Përshëndetje dhe mirë se ardhët në podcast me jonën. Unë jëmë virusi, uh, s'po prezentona ma shumë, njëna prej arsyjeve që po e nisi unë e këtë podcast, edhe pëse e mu sa ferë, uh, është sepse mu më pëlqenë mi thy regullat. Në fakt, regullat janë bon për me i thy. Bota i takon veç të guzim shumëve. E arsyjeja kryesore pëse unë po e nisi këtë podcast, është uh, sepse është podcasti nëmër 18. 18. 18 shi për mu është numri maj madhi. Kër unë du me thonë në diqka shumë, thamë numër 18. Kështu që ju jo uroj mirë ardje, dë uh, një koqerve të kësaj tavoline, Jonas dhe Albinit. Jam te për inderum që jam sonë të këtu bashkë me juve. Mi se Palem gjetë mirës. <laughs> Ndere në ta hënejve. Falem shumë që ma dhatë mundësin me e njësë uh, këtë podcast. Jam te për inderum, po besoj që këna me thonë sene interesante, po besoj që kom e qenë një orë e minjer e jona, e po du me ja uru krejt të minjerat. Kështu që jam fortin dhe rumë që sot jam të avodinë bashkë me ju. Me që më më ka optopë, se jam su gjithë me një zvetë. Kujtë një gjithë topën të është na? Që kjo është problemi ma e madhë. Se anë në një në kemë një hile që të akondisht e a gjithë topën më safirit. Okej, e marra. Na e gjuve topin direkt. Hajde, pse këni vendosë me më thirë mu? Që Albini se të kodost? E, është në si e me madhë më të pasti, i shumë dimensional, dhe është deri me tani i misafiri ma shumë dimenzional prej gjanët ndryshme, prej numërit të të mëdhejt, për e di pse për me numërit të të mëdhejt, që ndër me me imkandrimin tanë në ushtërinë qëllimtarët Kosovës, i aktor që të ndjekëm um, vazhdimisht qoftë në seriale, qoftë në teatër, ta është se fundi në aki si, si pozitiv, që motivuës për shumë e shumë gjanë atyre, edhe mi gjitha i e dosë një më i mirë. Unë jam të i verin dhe Pese që mi aftë e virës bat li u dhej. Falim dherës shumë, që u skuqa, nisa mundzej, mundzej trupi, ja nisa me u bon, Jo, e, e, kam e kam seriozisht unë edhe jashtë kamerave dhe jasht mikrofonave kur rri me juve unë seriozisht knaqna. E konsideroj një onën prej ditëve. Një, një onën prej ditëve më të mira kur ka mundësi me nejt bashkë me juve. Uh, unë përdu mi ju falenderu tash, seriozesht. Falenderit ty që kënda kohë prej së tua dhe në kënderu sënë të neve këtë. Uh, kjo puna e kohës, uh, koha realisht nuk ekziston. Ë uh, na lëvizim na për ta edhe na e masim kohën. Ë uh, kur don diçka, uh, gjithçka është mbas të prioriteteve që ti vendos për diçka. Edhe mbas trunsis, mbas çanave që ti vlerësan, edhe ja u kushton kohën tonë. Kështu që po besoj shumë që kjo orë që jena bashkë është njona prej uh, orëve më të mira të cilat i kena kaluar sot. Padyshim. Albini është histori emocionon yes. virus, Padishim. nuk e kam po më të hesht, në nëjëherë kësë zakonesh nuk e të në kërkër me fol. Amo, para ti është pak probleme me fol. Ko ka mi para në marë sesh? Jo, tash, tash mbone, mbone un me uni keq, po... Në mërë më stani. Që është e vërteta... Unë të një po një Që është e vërteta... Uh, sen mira, e këta ku mësu vonë. Senet e mira, uh, në fakt kështu është rregulli, të cilët zakonisht na ikim. Nuk e di për çfarë arsye, po është ligj i madh i Zot që senet e mira do të më thon njerit në katër sy. ë uh, po edhe në fakt senet e mira njerit do të më thon para krej dunjas. E vërtetë, këshillat, sugjerimet do të më thon në katër sy që që është e vërteta te na na ka ik pak çu kjo na ka ik anëse para ke dia ja. s'u të, të thon Pode, <laughs> e, po de po na ka ik po po flas kështu në përgjithësi na ka ik pak sepse njeriu si çani është egoiste e, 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 kur na e mujm luftën me vetveten që kem kur na e mujm veten ton çat egon ton na jena më smirin bot kështu që po un me pasion i lexoj uh, Sanet Albinit, me pasion i kam lexuar uh, librat e tij, me pasion flas uh, për Albinin te mëngjesi mi. Uh, është hera e parë që publikisht uh, tash flasun për ta. Uh, un pëlqen te për shom çdo e tij kur shkruan. I ka do personazh e do situata këtë surreale, të cilat uh, nëse din në fillim me i deshifru, mas ne të, këthe, në një realitet fort objektiv, edhe i këpreja ti su a... Uh, Më përqenjë shumë edhe poezitua e zitua, by the way, tash mos janë një sotë më rinë. Hajt, më të livdoj edhe ty që atë mësë mos <laughs> <mësë> në thonë. Pesho që një me lavdu një një po në e Më përqenjë shumë uh, stili ju, uh, edhe ju edhe janë bini e... të shkruarit, po. Që se më kemë kritikoj. Të i ledzu, jo, të i ledzu, po Uh, unë mu më vinë në vesh uh, një gjuhë arkaike e cila uh, është fol në shpit tona prej uh, gjëshve, gjysheve tona po e cila me kohën ka ikë uh, po më kujton dhe më thënë kur filloj edhe i ledzoj po e zituar më vjenë në vesh uh, zoni gjyshës ta më vjenë në vesh muhabetet e si fmi kur i kam dëgju, kështu që ju e dini që unë letërsi në kam pasian, letëzaj me shumë pasian, knaq në kështu këtë emision në pas kompunime dhe për Normal. Po këtë që po. <laughs> Bo, le lavë të një një tjetër në manë. Hajde këtë e jemi. Uh, virus, ko shumë gjona që ty të... që fakt nuk të strehojnë se uh, shumë i madh në shta i sa një oqean, po do pika, do vogla, shka këtë kost, në gusht që e kem. Kisha tash me onis prej pjesës tonë e si aktor, e me vazhdu ka pjesët të ua tjera. Tu u, u zhytë, thellë, dhe më thellë, dalë nga dalë. Uh. Kur ka fillu karjera jote, pse bash aktrimin? Në pasqyra shtë të rukëtimi të si, uh. si një aktor i minjohën që i... Aktrimin e kam fillu Uh, në vitin 2000 kam fillu me studiu, uh, kam kënguru para luftës edhe nuk jam pranu, uh, mas ne i ka ndodhë lufta edhe jam pranu. Para luftës kam studiu në fakultetin juridik, e kam përfundu vitin e parë në fakultetin juridik, si jam këtu i kuar ma, uh, nuk e di, kam shku thjesht uh, për dy arsye e para që si jam pranu në akademi, edhe dyta me ja bo qefin uh, familjes, ë uh, për flasim për para lufte, më thon du më u bë aktor, në katon, më pak ë uh, jo e perceptuosh me lehtë. Edhe e çka bën atë çuç do me e tu, çuç do më bok shtu, anë ik nei ë uh, në fakultet juridik, është uh, mirë, është kështu, është edhe nëse kam shku, uh, jam pranuar në fakultet juridik e uh, kam kry vitin e par, ka ardhë lufta, edhe si jem shku kur është interesant se uh, provimin ma të rëndësishëm në vitin e partë të fakultetit juridik, kam ardhë dhe e kam uh, e kam dhonë prej malit. kam ardhë si ushtar, uh, ka qenë dramë në vete, që nuk, nuk po e zgati që shku marë në Prishtinë, që shku e që shku e që shku shku e që a, uh, ka qenë një drejta rumakit e profesorin ndjerë Bardul Qaushi, e një uh, ligjeratat edhe provimet e fakultetit të rridik në të kohë janë majtë në velani në në shpi private, edhe kanë qenë dy, uh, në dy klasa, uh, kur janë futë të profesori parë, edhe ajo është ndjerë, Uh, qenë në lista të aj, se kanë qenë listat uh, ku e ke paracit provimin të kosh, unë nuk e disha, se ma kishë paracit një kolegi e amion, se kisha i as të cili profesor jam, po isha përgadit edhe të të me shku. Edhe një të profesor parë nuk më laj, su më patë pranu, mas ne më ka rasti me punu mbashk, me të m -m studenta, më bashkë, me tëma para student dhe i ku thonë që, i ku thonë është, ja di shumë për nërë që nuk më kalonë, Uh, një klauz të vetë me hinë provem sepse uh, këm pas rastit mas nej me hite profesori Bardhull edhe këm ardhejt shë uh, në provem kur jem hite profesori Bardhull ka qenë interesant se uh, jem hi stresum apo mui me mëri sepse kohën e kisha të limitune por me u këthuj ka qenë i vetëmi autoboz në cilinu në kisha një pikë sigurie sepse më kishë dhanë prënari i linjes më kishë dhanë një farsigurie që hajden autobus me mu, nuk t'nalin policia, milicia, atër kanë qenë një polic, edhe e kisha kuhën të për të limitume. Tash, pasi nuk më la me hi profesori ku isha në list, unë dhe të rova me shku të profesori tjetar, edhe hi në në klasë, kanë qenë 200 studentë me gjas, edhe hi i thamë profesor, uh, nuk e dija janë në list të onën, po unë po du me hi në provimë, edhe e më pasë, unë isha, un isha ardhë prej molit, dhe isha prej balane që si jam i shehrit, i djekt, këne i flok të shkurta, uh, me tesha jo enë, sëpse kësha marrë një parë, ku i kësha gjetë nëjse, edhe hi, më tha, po, tha, pa problem, thonë të një, që është të përtejt, adhe më ka një opë, që kam qenë gjatë kosë ligjerat, dhe kam qenë aktiv. Thonë të një, të kam dy kërkesa, e para me mla me hinë provem pa list, edhe dyta pa nënë, thash se kam punën që ashtu, tha, për mu, veç atë të lejojnë kolegë tjerë, tha, për mu, në ollo. Edhe hina ula, i këna pas me shkrem, edhe sot di ku i taj pytje, të spëdu me zgjatë, ka qenë histori interesante, edhe ajo ka qenë hera e fundit, ku e kam pa profesorin, edhe ka qenë hera e fundit që në kumë në Prishtin, kur jam përshëndet atë det me Prishtinën, unë nuk e kam pas i den më akëthejna në Prishtinë ajo edhe mas ne si më të këthy kur në fakultet juridik, uh, ka ndodhë që ka ka ndodhë në luft, uh, jo marrë dhe më registru në akademi të arteve, e kam përfundu uh, aktrimin, po për ndryshe, aktrimin më ka uh, kretë vone, e kam kuptu edhe një onën prej arsyjeve pëse unë jam fut në aktrim. E para që e kam dasht, e dyta uh, me ikë, uh, asaj të cilën e kena përjetu. Gjatë jetës to nuk ndodhë kur gjërë asishtë. Gjithë shka e ka një arsye, e ka një arsye të madhe që zotë i madhe që e të sanët që ashto, dhe na menojmë që jamë rasishtë. Edhe po, kam fillu atëherë, uh, kam qenë aktiv, uh, bukur shumë, jo e, shumë i ekspozum për publikon kështu, sepse kam lujtë në filmat, cilë të janë shfaqa për kinema, e, në filmat me gjatë, e të na shikus në kine mojë dim sa kena, kam lujtë shfaqje, mas në i seriale, ka qenë i serial shumë i mirë, ka që rrelp, ka qenë i serial për fmi, i cili uh, është lujtë, së disa epizoda ka qenë në radio televizion në Kosovës, e tash së fundi me jam të tre vlaznit, kështu që mirë, uh, që është e përtejta aktrimin asë njëherë nuk e kam konsideru si profesion të parë arsyja ka qenë krejt ekonomike, sëpse na e dim që sa so paguhet puna e aktorit, edhe ka qenë të i për problem me rritë fmi e me majtë shpje me rogët një aktorit. Edhe artin për gjithësi, jo vëqë aktrimi. Po pra, e, jam dëtyru me punu edhe punë tjera, edhe thjeshtu në vësot dhe kësa i dita, aktrimi në majtë pasion, e du shumë, te për shumë e du, po asnjëherë nuk e kam kthy nuk e kam kthy edhe se kam praktikuar si profesion të parë me cilën unë mund të jetu. Kështu që po në 2000 më herë kur kam fillu uh, studimet kam lujt uh, shtëpia e Merrit ka qenë film, Mbas edhe filmi i vetëm horror që është bota mm. ka pas tendencë të horrorit, shtëpia e Merrit ka pas amnin. Beki e ka bën regjin, ka lujtën Ver Petrovci, Lërtafa, Beki Mulaj, uh, një kast shumë e mire aktorve, edhe aty ja kom njësë. As njëherë s'kam pranu me lujtë kësi uh, cirkuzonta, as njëherë uh, nuk kam bo uh, sene për cilat unë si shani mirë, edhe së dhe kësaj dite, uh, kur kam oferta, i marrë i shqyrtoj të për shumë, a mune të qatë uh, vejtër me, po nona jam, qika jam, uh, mas ne i atë lupën e asaj komtarës që ne dhe në manë. Uh, kështu që ndjena jashtë dhe kunisht mirë edhe në lëkurën e aktorit. Këtë veç kësha me shtu, di shka uh, kore përmen një fakultetit e njëri di këtha virusi nuk e kom përfundu. Realisht nuk e ka përfundu, po drejtsin këtë vend ka siel me pushën dhe me punën e ti. Uh, Falemderit, është, është uh respekti i jashtëzakonshëm, edhe është vlerësim shumë i madh. Ë luftat janë për mbysje të mëdha. Edhe asnjëherë ë nuk kisha pas çef që asnjë gjenerat ajo na me përjetu luftën. Për Lufta është në fund fundit është edhe mjeti i fundit politik. Kur gjithçka nuk funksionon, është të vërdit. Për e shperë nuk i, nuk i që ka me pati. Shtu që për një farë drejtësie po. Ka pjesa e ushtërisë lëgjimtare dhe pjesës luftës, kontributit, virusit luftës, uh, kështë ato është pak ma vonë me, me hy, kështë dash është virus pak me na folka, ka kjo pjesa motivu se diçka i të buku të fundit po është zërë me të ronë fije. 4 uh, dhëtë 4 vjetë, kam jetu i jo mirë. Pse? Sepse për 44 vjetë nuk kam rrinj me i kuptu sa në të cilat i kam kuptu në vitin e fundit. Uh, që një vetë intenzivisht me rrma me, me rrugën e... Ashtë një kjo një pikë këthes një jetën tone? Po, uh, që një vetë intenzivisht me rrma me në rrugën e zhvillimit personal. Për një vetë intenziv, uh, i kam su dy sene. Uh, për këtë vet i kam lexuar dikon 60 libra. Për këtë vet kam dëgju e po uh, video e audio materiale të zhvillimit personal 500-600 orë. Uh, për një vet kam ndjek 10 dhjetra seminare, kurse që janë të zhvillimit personal. Edhe me kretë që t'intenzitet, plus kam pas mentor personal që është margja gjithë kohës, Valentina Rejgja i me mu, edhe për qëtë vet, i kam guptu dy sana. Sana në partë cilin e kam guptu, e kam guptu që kërku tjetër nuk mune të me më bankjumë tënë, nëse unë zdu me e bo vetë. Të më thonë nëse unë nuk angazhohen për lumëturin të amë, tëtë miljard njerës në planetin të jetojnë sadë, asë njo prej tyne nuk kam e u angazhohë. Edhe sanin e dytë, mësimin e dytë që e ku marë për një vetë, ka qënë të nëzëdhë, është që nuk mund me i dhanë dikuj diçka cilën se kiti. Absolut. E kam mësu që nuk mund me i bon të lumë tjertë nëse ti nuk je vetë i dhur. Nuk mund me i ndihmu një të varëfurit, tu ju bon dhe ti i varëfën se ajë e kam kuptu se këtë të bot e qeverisin dy lojtë të ligjeve. Ligjet universalet, cilat i ka qiti madhë i zatë, për me e qeveris universin, edhe ligjet të cilat i kanë shpik njerëzit, të i imitu ato të zotit. Të dyat janë 100% të sakta. Për shambull, ligjet të cilat na i kemi bënë, ligji kundër vajtjes, nëse ti futesh në të kuqen në semafar, nëse të shrejë polici dënan, a priori ti e ke shkej ligjin edhe e pret dënimin. Edhe ligjet universale janë 100% të sakta. Edhe ato, po i shkejle diçka nuk funksionon. Edhe ato nuk ndryshojnë. Për shambull, është ligji tërheqjes, është ligji universal, është ligji besimit është ligji shkak pasoj, që konsiderot një një prej ligjeve të hekurta, ta, që zoti e kalan. Për, dhe më thonë, për gjdo pasoj, egzisto një shkak. Gjithë qka, shka, gjithë qka është pasoj e një shkakut për para. Edhe është është e çuditshme sepse ë uh, rruga e zhvillimit personal, rruga e spiritualitetit nuk është e mësova dhe u kry. Jo, jo, vazhdo gjithë jetën. është si puna e maratonezve, si puna e matë në botë. Uh, ka te për pak lëmë në botë, arsyja është e thjeshtë, nuk e kanë kuptu që njerë jo, ka ardhë në këtë botë fitusë karigen të cilën na e kemë këto, nuk mundet me nëzon kërkosh. Nëzon, po s'den me në e cion. Po nuk i djenë të mamë. Kariga jonë është e jona. Në të të shumë e kam që, po. Nuk i djenë të mamë. <coughs> Ajo e ka atë në në albinit. Nuk i djenë të mamë. Uh, po, jam angazhua dhe jam uh, përveç uh, <coughs> mentor uh, motivus. motivusë, e u thejtë që edhe Akademinë e Valentinës, që është Valentina Rejgja i Akademi, që kemi kurse, seminare, uh, ka tretmone, respektivisht uh, ka terapia edhe personale edhe individuale, këshila për njerës, uh, është një, një, komunitet i jashtë zakonë shumë njerësve. Uh, unë habitem për mirë ndikimin e Valentinës të njerëzit. Do të thonë me i marrë dhe më i kçyr. Ëh më i marrë dhe më i pyet. Ata çoj të rapon. Ti befasohesh për minjer. Edhe unë jo rasisht e kam thonë edhe në njonin prej seminarëve të minja që uh, gjithë se cili njeri në këtë botë vjen me misionin e vetë. Ka te për pak njerës që e jetojnë misionin e saj. Respektivisht ti ka shumë pak njerëz në botë që jetojnë fix për misionin që jam ka caktu i madhe Unë nuk kam taku, sepse janë të rralë njerës që janë në misionin e tyne. Po unë jam i sigur të si zoti që është një, që Valentina është në misionin e saj. Tu je pa ndikimin e saj, dhe ndihme në saj që e bëndë të tjerve. Një pyjtë shumë shkurë të virus, dy këshila <coughs> për të folën me të në publikë. Uh, jan, uh, është një një sfit në vete n... që përbonëm tonë qdo dit me tonë qdo moment nga gjë problem është ta është folë me tonë është pak ma i limituna ma virusi ka salat e mbushënë fu... uh, po e nisi prej prej mrapsht njona prej frikrave matë më dhaja të njerëjot është frika e të folurit në publik kjo vjenë jo për shkakun ton, kjo vjen si frik e betonume në adënën ton, vjen si fobi, Arsyeja është krejtë e thjeshtë, sepse uh, kjo vjen prej y para ardhësve ton shumate. Njerëzit që kanë jetu në shpela në komunitetet vogla, edhe nëse ty të kanë përjashtu, është frika e të qenit i vetëmumë frika e përjashtimit, frika e mos pranimit të të tjerve. 25 vjet, uh, kam studiu e kam fol në publik. Vitin e fundit e kam kuptu një ditë qka që nuk ka funksionu. Nuk mund është me qenë mjeshtër i komunikimit me të tjerët, nëse nuk e mjeshtëron komunikimin me vetëm. Shme bukur Shme bukur kjo komunikimi me vetën është jashtë zakonisht i rëndësishëm. Sepse në fakt, kur na flasi me vetën, se dikosh në më ka pytë, po që ka mujna me folë virus me vetën a? E dhe... Vë... shuin vetën si të marë me folë vetë me vetën? Jo, është, është një diçka që uh, kam thonë edhe në seminar, <coughs> e tash mu kujtu. Kur na flasi me vetën, nuk flasi me vetën kur na flasim me veten, flasim me të madhin Zot për mes vetes tonë. Kur na flasim me veten, ne i flasim Zotit. E nuk duhet me harru kur. Që Zoti i kofshëm fal e ka fjalorin te për të limituar. Shumë të limituar, ekstrem të limituar. Zoti për gjithë shka neve në thotë po. Duhet me pas të për shumë kujdes, me të na e shëqnojmë unë kam edhe unë jam. Nëse unë i tham të madhit zotë, vetës, unë jam mirë. Zotë i më thëtë po, ti je mirë. Nëse unë tham, unë jam ishkëllqyshën, thëtë po, nëse unë jam shëndetë shumë, <coughs> po, unë jam i sukses shumë, po, unë jam i aftë me e bo këtë punë, po, unë jam kështu, unë jam kështu. Po nëse unë i tham, unë smojë, unë zdi, unë skam, Zotin më thotë po, të zden, të smon, të ski, kështu që për ta zotnu, për ta mje shtru komunikimin me të tjerët, fillim duhet shduhet me e zotnu komunikimin me vetën. Na kur flasim jonë, na vibrojmë, na qojmë mesajët e i madhizatë. Na i kalzojmë, kështu që uh, sa një par, dy këshilat vogla krejt për komunikim, për të bon mjeshtër i komunikimit, sa një parë që duhet me edit na është qartësia e temës për cilën këna me polë. Duhet me qenë të kjartë shumë. As njëherë, mos dilni para kërkujt me folë për një temë të cilën nuk e besoni vetë. Këshila e tretë është nuk mund është me qenë. Falë si mirë, mi eshte rikomunikimit nëse nuk do gjanë. Arsyeja 70%, 80%, si pas uh, studimeve që i kanë bo njarës të meqëm, 80% e keç kuptimeve të njarësve, është për shkak që ti nuk jetu jetë dëgju në momentin kur nuk e dëgjon, ti mundesh me e ke çkuptu. Jo, për katrumi e fillon mes në vinë e ti me dëgjon nga ne i. Kështu që komunikimi është baza mbi cilën na e jetën tonë. Mos pranoni me dalë kur pa përgadit, mos pranoni kur me dalë edhe me folë senet të cilat fillimisht ju nuk i besani kur të shkoni në takime, që do do ofshin ato, edhe zonë ka familjare, kur keni. Përga ditu, edhe nise muha kur ti je i sigur që personit të cilin e ki përbado është në gjendje me i pranu, ose me të dëgju ato që ti përja tu. Në të kundër ten, atër s'ke po kur gjo. Janë 2-3 senet vogla të cilat na uh, na përmirësojnë jetën tonë nëse dim me mjeshtru komunikimin. Njona për ty në i thashave dhe albinit, që më ndullë kështu, kritikat thun janë vesh, kritikat thun janë vesh, hekne në prej këtu qëtë në meni qash edhe thuja, kritiken për me qenë uh, konstruktive, bashk me kritik jep janë ide shtesë. Mm -hmm. Ja, kjo pop, lëkim, jo, na po, si popull e kemi, valla, që është është. E se di, Jo, së di, vi që është në kështë, e kemi e kemi si të kogja problem, si popull në përgjithsi. Që është Shasht, që po që është. Së di. kjo është, ideja është me të bobajatë. Po Ama është problem ka njerë me, me u përceptu ato që ka thojnë aprejtë të tjereve. Jo është dëherë përceptu e me drejtë. Uh, nëse e do gjojmë me vëmendje tjetëri. Ja? Problemi është atë që s'na dëgjojnë me vëmendje. Nëse qëllimi qëllimi jon është i mirë, nuk ka shanca te u. Jo, na kur dal prej zemrës mbrin te zemra, kur dal prej gojës vjen te kanë ne përvesh oh. është barabe. Absolutisht. Ë, uh, do të them këshilla uh, tjetër është jepni gëzim. Gëzoni tjerë është legjit të zatë nuk mund është me, me lybë për veti nëse nuk ju jep tjerve. Së mund është me konë ti i lumë të nëse nuk i lumë të rënd të tjerë. është legjë, është mulli i kafës, po nuk i qitë e konë altë, konë poshë merë. Nuk duhet me e prej në, në momentin kur na uh, fillojme dhe menojme me bosena veç për vete, me një egon tonë, na e këna këputë uh, gypin e furnizimit, gjithë qka është parem universal, gjithë qka që ti e jep, ajo veç shkon të ju rrit, gjithë qka që ti e jep, ajo veç shumohet, bohet ma shumë, nëse ti jep lumë të rrit, ti bohesh ma i lumë, të nështë egoizëm, na dhe senet, edhe veprat humanitare që i bojmë, ndjesia që na e marrim prej veprës që ne e kena bo neve në ne bo në më unit lumë Kështu që është që ka të mjelëshbe kime korë, është nëse s'ka bëj tek lektor o librin e Hakan Mëngyçi tek kanë një pjesë ku e pyet një doktor të mendimit pozitiv diçka e tillë se kujtoi sakt që nuk i mjafton me me ushëru dashnia, thotë çka më bos po mjafton as dashnia, i thotë edhe vetë çto e, të të e dozën. Nuk ka më mirë se kaç. Dashnia um, është o zot. A um, keni shtit tash në teatr flow? ë uh, Për hirë dashnistë ma Mustafa so kryu dy njoja. Absolutisht. Bashk me, me lindje në këti universi, kanë lindë veç dy energji, veç dashnija dhe frik. Krejt tjera tja në produktet që ty në dy energjive. Nuk ka dy emocione, nuk ka tjera. Emocioni që në ka lindë i madhe zotë është veç dashuria dhe frik. E kje që është që në i përzimë. Na, paramenohet qëfar tragedie është. No, na, na, me legjel pashkës, Na, po, vëc, na, edhe në momentin kur ti e gjen njeri e zamrës, njeri që ty ta nolë zamrën, njeri që ty që vetë, t t të bën njeri unë matë lëmë të ta nolë, uh, njeri që ty të bën me uni mas mirë në botë, në momentin kur ti e takonë, injekton që frikën që ka me hup. ndjesia e frikës neve nuk na lën me urrit as në profesion, as në biznes, as në kurrë. Tuta që na kena me dështu nuk na lën me provu. Prandaj botit të takon veç të guximshme. Çarli Chaplin ka thonë, bota i takon të guximshme. Nuk ka, do të thonë, o Zot, jepni sa të mundi dashni. Gjithçka që ju jo e pështjellni me dashni, ajo veç rritet. Virus të kjo pjesa e frikës, ma në gjallë një, ashtu pytje, uh, është shumë kështu si një një dukurin është ta pak shqesu se që njerës të ka shi një diqkafe që nuk e njohun, ajo e pa njohun, asë do e, e rezgjede ato që e njohin, për shemë është një, një fjallë në tërqesht, okay. ma shumë preferon me qëndru në gjëhnemin që e nje, edhe pse është gjëhnem, po veç pse e nje se me kalu në parajsen që se nje, në gjenitin që se nje. Pa varsirë sa tje mund me konë ma mirë, po që ajo mos dhia, që ajo frika, të bën me nejtë këtu ku e din edhe pse është gjëhnem. Uh, njona prej uh, nësimeve që e merë në zhvillim personal. A, është kak si që në nuk gudzojmë me reziku, dhe rrim dhe vujm. 80% e njerëzve në botë jetojnë në një comfort zone. Po, dhe... e cila e cila ata i thonë comfort zone, po nuk është. Kur gjë nuk i bën taman. A vetë është adaptu me to? Po, edhe tash uh, mësimin e parë kur ka e kam marr prej Valentinës, mentorës të am, e çu më ka duk te për uh, absurd ka thon kanë njerëz të cilët nuk besojnë që ka ndryshim. <coughs> besojnë që çështë është e shkruar, edhe ju kë është raca më e poshtër në planetin tok është raca e ankuzve. Mas letin në botë është mu anku, e po mos me bërë kur gjo. Jo, jo, zotit i ka dhonë. A thua doa e andronë edhe ka derin? Absolutisht po. Zotit i ka dhonë metë fiqirin që nga dalon prej kafshve tjera. Që shvull me fjallë mija? ka dhanë fiqit gjyshës. Zoti nga ka dhanë fiqirin mbon. që nga dalon prej kret kafshve tjera. Nga ka dhanë dy sene. Nga ka... Oshtë një materje inteligente, menduese, që është qa që modhe, so s'ko as filen, e as fonë të cilës na me fuqinë e menës tonë, me fiqirin që na ka dhënë Lumizat, i dhajmë formë, i dhajmë ngjyrë, i dhajmë mos, i dhajmë shpirt. Çi kjo materi është materia më ma e madhja që ekziston e që ka ekzistuar prej ditës të parë deri ditën e Kiametit. Është materia që nuk harxohet kurr. Çi kjo materie në uh, gjuhën spirituale është materja ose lënda e parë e manifestimeve. Manifestimet janë realizim të dëshirave. Do më thonë, me qëtë që kjo materje, është qa që që më dhe sa so i plotësën krejt hapsinat në univers. Qa jo materje, na, zoti i malë, na ka dhonë fiqirin me shtin qatë materje në funksion tonin, me na plotësu krejt dëshirat të cilat na i kem. Nuk e ka asni kafsh, nuk e ka asni gjales, nuk ka kërkosh, e ke në veçna. po, e ke që është që te për pak njerës, e shfrydzojnë fiqirin e të madhët zotë që nga ka dha, për me jo dhonë formë që aty në edhe me i pas një jetën e vetë. Po kjo nuk është hajtë se për shkryu e u kry. I ka do par pikat të cilat na duhet me i plotësu, <coughs> po për po du me thonë që, o zotë, Zoti është tepër i mëshirshëm. Më shumë ka çefaj me na u plotsu dëshirat ne tona se na me pas. Ja na thoj më shalla gjajm punë, tamam na vje punë <coughs> dhe me përitur me fillu me punu. Po e kam gjetë në punë vispo rri. Po. <coughs> I shalla gjajm në punë me ne. <coughs> o të shkak pasoj, bre. Dëmë thonë, janë senet të cilat uh, janë të jashtë zakonëshme janë të jashtë zakonshme. Lëndë na që jem kjo uh, që jem uh, na që e kena mundësin sët në, në gjumë tonën me imësu edhe ligjet e të madhët zëtë. Për para nuk e kanë pas këtë mundësi. Për para o dashtë në gjumë tjera. A e kanë kuptua, se kanë kuptua, e kanë përkëthu jo mira, që ka pëdionë? Po Jam sot, bështot sa dhe kena mundësin, e sa dhe është gjina me vetën tonë him dhe i madhë i zatë, për sajnë të cilat na nuk i kema, i ka kryu bëllëk për 8 miljard njerë sa së janë sëtë, me u bo krejt të pasun, sa është ma i pasun, i këtu hapet kosa dush. Kur së hargjohet? Në hargjohet egoizmi jonë, në hargjohet uh, dëshira jonë. Kajta po se e, e, kur e ki kajten për veti e këputat e, gypin e furnizimit, ti du të me dhanë për me marë. Po, në shumë s'ka thonë as pali dhe plesë tonë, ka thonë kush e prish borën e prish kajta. Gjithë. Po dhe gjemë Abria, kur ka shumë e plesë nuk ka thonë kajten letë të shpia. Po. Bë, drejtsia është kur s'ka kajt aty. E nuk ka... Ka mundësi me ka ndikush ma i drejtë se kryusë. A i, pa, a, a i ka Po a i ka, ka bo ligjet. Vë... Dhe gjykimit është vet gjykota vet gjykuesi. Kështu që jam jashtë zakonisht i lumë që kam hinë këtë rrugë. Uh, jam teper i lumë që marëm mesajë prej njerëzve që ju ndryshon jetëa sepse në fund fundit që ka na duhet për me qenë njëri i mirë ose njëri i sukses një ide, një. Gjithë që ka njësë me një fjallë. Edhe në Bibel, edhe një në Koran, është e fjallë, po. është e para ishte fjalla. A i tha bëhu dhe gjithë që ka u bëhu. Fekum. Alben dhe Viros, njën e letrar, tjetëri artist, pak të raport i letërsis me artin, kisha dosht me dalë. Jeni adekuat, ma adekuat, ma. Albini tash janë nisën më nol. Të shiron. Ma ke Albini ja, sot. Dhe... Sa të shkon ku? A mos sa dim kanë se vëmendshëm që është virusi, se nuk mundesh me. Ne shem fal mirë, pa dëgjuar mirë. A po shet sikum tungo. Inshallah, inshallah ta ka borrafsh. Me sa bësh. Mhm. Ta ka kuptu nuk e di. Ëh, letërsia dhe arti kanë qenë ndër lidhur njëra me tjetrën. Realisht letërsia është vetë art, është bazamenti i çdo arti. Pa letërsia as nuk mundet të ekzistojë muzika, as nuk mundet të ekzistojë as një art tjetër. Uh, nëse kthehem në antikën greke aty ku është gjeneza e letërsisë, pa aty ku është edhe gjeneza e artit, atëherë shi i shi shohum që kanë qenë të bashkëngjitura apo kanë qenë të sinkronizuara njëra me tjetrën. Uh, uh, autorët e të mëdhtë antikës greke, qof so Sofokliu, Eskili, që kanë qenë prej dy dramaturgëve më të mirë të kohës, uh, veprat e tyre janë shfaqe në teatr. Madje ekziston edhe katarza si si nocion i asaj kohe ku njerëzit për me shpëtu vetën për emosionët më dhajë kanë shku në, në teatrë. Por që teatrë nuk është mujtë me egzistu pa egzistu Sofokliu. Aktorë nuk është mujtë me egzistu pa egzistu edhe autor i vepr. I vepra, do këto e kemi fillesat e para në lidhje se artit dhe, dramatik të quajmë aktrimit me me letërsinë e tillë vazhdon edhe më vonë kryesisht në, në klasicizëm frank i cili është emitim i emitim i artit por që as ditë të, të sot me as një film as serialit ku ka luajë virusi as në shfaqjet ku ku luajnë shumë shumë aktorë të tjerë nuk kishin mujt më ekzistuo pa pa letërsi i kemi virusit dhe në kemi dhe shfaqet për antonime, po pa ato prapse prape ka një bazë letërsis, nëse dikush nuk i kish shkru as, asaj nuk i kish nuk hedhë në atër, në, në të atër. Letërsia mundet me egzistu pa teatrin, pa teatrin nuk mundet me egzistu pa letërsin. Gjerës, a pajtosh? Pik e madhe dhe shtypit. Uh, nëse, absolutisht... Dhe një qitë pikin ka njër, Absolutisht, <laughs> uh, nëse në sporte atletika është nona e sporteve, në artë është letërsia. Realisht shumë ko uh, mas letërsis kanë fillu dhe këtë artëve tjera. Po shumë mirë Albini që dhe pantomima duhet me u shkru. Veprimi zërë të me shkru. Uh, për shambull, një poezi Uh, është një vargë, një poezie, është një film. Një vargë, një poezie, është një jetë e një njeri. Një vargë, një poezie, është një roman. Një vargë, një poezie, është një gjithë shka. Për më ndajë e vargë e li podrimit Kosova është gjakim që nuk falet është komplet histori. 2500 mjetë histori. Absolutesht. Kështu që uh, letërsia dhe arti janë unë as kur janë bashku, as kur dohen. <laughs> Dhe më thonë, është, është në... Sinkronizim i fandash, po. Së është lkura me trupin që shë dojmë. më thonë, është, është krejt mërana. Kështu që së... Sh... Për... Te fillimi që e përmendja Albini Katarza, Katarza mu personalisht më borë me pësu shfa që kosa ku ti performon të i përbukur, po që ato kësha dosh me, me, vazhdu me diskutu mas vale se kem uh, një freskem kështu prej voljes, ose një përmbytje lotë është ashtë ajo dherë me na emocionu. Kështu që nëse s'kenem mishtu, diqka kështë adosh me kalu të volja dhe interpretimi sa i. Unë so, në me thonë Për jo. Për të e diti, me, me këndërshtu. Pas dhe virusi jo, <laughs> um, <laughs> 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 se më ka shak e di që kam gjanë. Jo, e shumë të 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 shumë Slavisha me jugo të kuqe. Zotri Gjykatës, betohem në kryt vargot se do të flas të vërtetën, të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Slavisha në një, ka jetun magure, ka pas një jugo të kuqe me targa përë. Në dakikun e likë të ditës kritike, ka ardhë me jugo e kuqe bashkë me saven. Sava ka pas sytë të kuqe e mjekër të zesë. A eshte edhe dikosh? Eshen edhe dhe ushtar të zinj. Dhe, Zotë Rëgjukatës, ma dojën shtëpin. Pardon, para se të ma dhejnë një zemrën, ma dojën shtëpin. Shtëpia kështë një bibliotek, e biblioteka plot libra. Ju thotë se ju dojën zemrën. Në fakt, zemrën nuk ma dojën, por kur mi dojën libra, për hirtë të së vërtetës, zemra u dëgj vetë. Zotëri gjykatës, unë pu i fali, fali edhe ti, sa dhe këta ka një zotë e ndashtaj a vret. Valja është do hërdir me në na emocionu me interpretimin e saj, ama tash në kanë emocionu dhe prej këtë e lëvargjet e Luizim Tofës, se cilë është poeti, unë i preferum, po thomë kështu lirësh, sepse të të e dojmë. Albin, besoj që ki një koment Lule... përve që i pajtosh ja, se valja i interpretojnë bukur. Ja im pak virus se ka një <laughs> shumë në emocionë e lulli nuk është për aty në që shkrujnë poezi, po shkrujnë kërëvej, për po është për aty në që gjitho varkë, fojt ma shumë se sa, që diskutu ma, ma shumë se një roman, ma shumë se një, një shfa që etan. e tanë. E poezi Slavisha me jugët e ku që është veç një, një pjesë e malë të ku Loli, po shumë, shumë poetë të tjerë e pasirojnë pjesën e luftës. Në poezi e shohëm diska që para se më djekë me të vërtet para se më djekë shpia, po të djekët zemre jonë. Luftë fundit ka qenë aje që para se domet materiale shumë i, se i shohëm që Kosova u bo shumë e mirë se që ka qenë para lufte. Po kjo lufte fundit, edhe qdo luft tjetër, e, shkatran shpirtin. E pa dëshim kjo lufta kundër një agresori ka s'kesh, ka ka djek plak, ka, ka shaktu plak të mëlaj, ndërto janë edhe që i përmend edhe lulli librat, i shumë e mire, mire biblioteka janë djek më rënda Kosovës, po para se mu djek mire, mire biblioteka janë zhduk shumë e shumë kujtime të, të parve tonë edhe të njështë tonë tafer. Kjo më në emocijanë. Përës. Qa kishe dashtë me shtu? <coughs> Unë... Uh lullin e kam si vla. Edhe përveç kësaj, dashnin tem për poezin, ja të 100% një qenë për lullit. Uh, Lulli nuk shkru në poezi. Sidomos jo poezi të cilat unë, dere jam njoftu me poezi e lullit, kam e nuk që janë poezi. Lulli, edhe si shkrimtar i ri ka qenë avangard. Ka shkru poezit jash zakonshme, edhe në kohën kur me menu ashtu o konë problem. Uh, e thash pak ma heret që një vargi një poezije në kalzon një qka. Unë, uh, sinqeresht, uroj mësë me e pa lulli emisionin se më janë marë e mësë nej, po sinqeresht, uh, jam i lumëtun, i falenderuna Zotit, që jetoj në epokën e poezist lullit. Mos të kishë qenë lulli si poet, unë nuk e kisha dasht poezi. Lulli më ka shtime e dasht, sepse uh, aftësia e lullit për të bon poezi është lajimin ditore këtë në poezi, që është te për e zarshme uh, un kam lexu me mira poezi. Po kur jam njoftu me poezinë e Lulit kam po diçka tjetër. Për shembull, un shpesh i tham sepse kam me tepër të afërt. Edhe un shpesh herë i tham ti nuk shkruan poezi o vëlla. Unë nuk e di çka ju thojnë këty, ne po këto nuk janë poezi. Për shembull, Slavisha me Jugo të nuk është poezi. Është një film, cilin të jeshe. I mshelë sytë, edhe she, Slavishën e Magures, me uh, jugot kuqe, me uh, regjistrimin përë, ka ordë bashkë me savën, edhe me do uh, miletës tjërë të zi, që kanë gjithë për para, kanë djegë. Hajde të ashtë thumë në një poezi të atil që i kanë thonë poezi edhe ma kalzonë si tregemë, Luli e ka një varg të jashtëzakonshëm, thot poezia është më ma e madhe se si toka. Ë poezia thot është si toka, veç pak më ma e madhe. Ë, kështu që përveç ti e rash, ë kjo është ngjarje e vërtet që i ka ndodhur Lulit. Ë, Lulli mm e ka peng për jetë që u ka djeg biblioteka. I ka pas dy libra në dorë shkremë, të cilat thot nuk e kujtoj as një resht. Për që ata, ma, për, ma, ma spari, ja kanë vra zamrën, ja kanë kalë zamrën, tani ja kanë djekë shpinë. Shpia është material, punë madhe. Sot i këna maru, Shumë e sot kërmë. lulli i ka 800 shpia, 18 shpia. Po, uh, shpirë ju ka vra. Krimet ju të dëtjer një Krimi është fmi i joti është fëmijë sepse ti e ke kriju. Kështu që uh, mas ne shtoj kësaj edhe interpretimin e kësovarës që mu, mu mi mu shisyt me lëtë, se unë kujtova uh, kështu e pash filmin të jartë, të ja djekë shpinë, të ja djekë uh, biblioteken. E fatë kërësisht një fatë tila e kanë pas shumë njërës. Fatë kërësisht e na s'kanë lënë gjohë pa në Esod, uh, poetit cilët ju ka djegj biblioteka, është ndër poet, ma të ndërum shqiptarën në botë. Unë burna, sinqeresht mburna, mburna uh, me të rritunat e ti. E dhe, ati më ngonë veç një qmim, e unë e di që edhe atën këmë më, më marë. Unë jam i sigur që, ka me e marrë dhe që atë në që i munga. Po shmimin kryesore ka, shmimin e zemrë të poplët e ka. Edhe i munga me kështu figurat të veshë, sepse edhe ato e ka marrë. Uh, edhe unë i kom thanë, është marru medalja për ty, është të jardë, e që dhe me pritë. Po kryesore medalja në zemrë e njerëzve, dhe të mirë ashtë. Në shë është kryesore e mbi gjitha, për një shkrymtar, për një kri, është kja. Uh, e ka për shamull, uh, <coughs> unë me lullin, është njëni prej njerëzve vetëm, të pakt, uh, në fakt, që flas për tema shumë thella. Ë, lule me profesion për tërë që nuk e din, është doktor i shkencave juridike. Edhe mu ë <gjën> uh, ligjin ma kam sululi, jo fakulteti i juridik. Çish funksionon gjykata ma kam sululi. Ë, kur më rrin ana me zot nuni profesion. Kur një fëmi së pes vjetë dina me i kalzu. E mu, më ka trajtu si fëmi, se pyetja nuk u bosi fmi. Edhe ma ka shpjegu, kjo është kështu, kjo, kjo është kështu, kjo, kjo është kështu. Universal është. Edhe çfarë shto funksionon këtë ligj. Kështu që uh, për lule nën zdiqa në të, veç e du shumë, a e den që e du të. Krejt e doj. Uh, virus me ta bërsh që përmeni Albini edhe të shfaqja bretkoca. Uh, ta shtu e njës prej kësojna, pak prej shfoqës, kësha do shdo pikë po mjë tua një përvojtonë nëse të jetë të performon mirë dhe performon më po e di që në thu shpesh kur pimë kofe mas shfoqës që mos më sheni kësur se njës të orë mas shfoqës unë jem në ninjë, një një ndikim tjetër. Edhe pak në është ta me lidhë se sa so pasqyruat realiteti i luftës e, në artë. Ta rukëtimi të uqëkëja në është të potë në, në filim. Ja shfaqja për të nëse kish mund vetë dikush çfarë teksti ose çfarë shfaqje kishe pas çef me lut gjithsesi kisha thonë për të në asë në shfaqje tjetër, nuk isha thonë. Për të kusë është kryve i për. Si do mos për neve, për shëqnin në Balkan, është tekst që është lujt në Bosnë ku gjatë luta të sad, shfaqja e njëjtë, është shfaqja që është lujt në teatrot të Kroacisë, luhet edhe sad, uh, 15 vjet, 20 vjet. Ne kemi veç pas. Vjen në vitin e 5 të shfaqjes të kësaj shfaqje. Që është ja, shfaqjeve, thuj se dhejtë <coughs> dhe me që ka rritë, ka që jetë gjatë. Dhe që është dhe herë të atër është i tema që trajtohet, aty është temë që na bjenë të mamë gjithve. Po. është, uh, unë jam kam thonë disa herë, mas shfaqes që mu uh, më likë E para është sepse unë aty e lujë në uh, onë të kondër të tasaj që e këmë bëmë. Bon. Jam antagonist i veprave të mija. E përteta është që 80% e tekstit që e ka Zeka, personajë i kryesor që e lunë i lirta pa në një më hënjet shme, korespodo nëse është sinkron me jetën të emë private. Edhe vë... si aktorën nuk në në shfaqje, mas shfaqjes më lëshën mërmullada aktrimit edhe këthejnë e virusit. Edhe aty unë e bi në kundërshtim personazhi, ja, më në kundërshtim me veten tëm, edhe me veprat e mia. Aty realisht ne e pasqyrojmë të vërtetën, sepse e kemi adaptuar, kemi kthy për për publikun ton. Aty ne e pasqyrojmë të vërtetën e Kosovës çfarë jemi sot. Aty flasim që ka hu prospekti, aty flasim që ë uh, shumë i nuk respektohet më, aty flasim për raportet në familje, aty flasim për Uh, sa në tekqia, sepse teatri ka lind fix për këtë punë. Teatri, si zhonër i artit, ka lind për si rejpin Amerikë, ka lind opozit, opozit për t'i kundërështu politikat, për t'i kundërështu uh, ide këqia, për t'i kundërështu senet të këqia. Edhe t'i e ke pas një unësi, edhe prej perandarve, edhe prej njerëzve të ushtetëshëm, uh, që në teatër ki drejt me folë. Edhe është përdor si medium, si medium i parë në botë është përdor teatri, për të përqu mesaje, për të i dalë për para dukurive të këqia, dukurive negative. Në dhe sot e kësaj dite, 25 vjetë mas, në lista të veteranve të luftës të uqëkës, ka njerë që janë dy prit me u bon veteran. Në të në është nonsens. Rja dhe 25 vjetë mas lufte, mas cilës do luft, cilës do luft, do dohe që numri aty në pjesë në luft, të sfoglohoj për shkakt ligjeve të zotit. Dikush për shkakt moshës, dikush për shkakt smundjeve, dikush për shkakt plagve, e lem këtë botë. Edhe ja, numri do dohe të sfoglohoj. Të na ka diçka që nuk ndo Çdo vet mas luftës, janë fryje, janë shtu njerëz që kanë marrë pjesë në luftë, do thonë është nonsens. Baza e kësaj është çajo. Do thonë baza e shfaqjes bretkosa është fikse çu ky fenomen. Mas nej, njerëz të cilë nuk kanë kontribu për çlirimin e vanit. ë nuk kanë mundësi me e pranuar për qindjen ashtë vogël të njerëzve pjas marrës në qlirim, edhe veprën që ata e kanë bo. Nuk ka mundësi reale, babës të ja këmë thonë, ma zvarimit të një shoku të em. Hala ka qenë luft, base ka qenë një avaj fundit para qlirimit, kur i kam thonë babës të që një luft është të ju kry. Po na këna me ufut me një luft tjetër, luft me vetën ton. <coughs> edhe i kam thanë që ka maj e men, kemi që në barë, shpia ju jo gjysë me kallën, e agjës e kallën krejt, u këthym për i varrimit edhe unë ala e takova. Ju jo tha shokëve të njësisë shkoni ju, jo se unë e takova babën, po flasë pak me ta dhe këthajna. Edhe na ullë në bar, ka qenë cigaria e parë që unë e kam pi në prezencë të babës ta. Dhe më thanë, nuk e kam pi <coughs> ma përpara para ti, edhe mul në barë e kam vëzë një cigare. Edhe kom folë me ta, i kom thonë, jenë aty e kry një luft, po jenë aty u fut në një luft tjetër. O që di qysh pëse ka. I kam thonë, ma pak se 5% e kanë abo luftën. Kontribot për luftë në Kosovë kanë krejt edhe lopë të asaj kohë, edhe pullat të asaj kohë edhe traktorat do të mjaftë puth gumat që i kanë pështu shumë njerës. Po nuk ka mundësi reale me u barazu asë njëherë me njerës që e kanë ka pushkan. Kontribut kanë krejt. Kërë gjithë se cili prej neve, prej qa që sopat o metë në Kosovë, këna qenë shënjestër e barabartë para pushkës të armiku tonë. Ta. nuk, e, nuk në ka zgjellë. Po kur këna qenë me uniforma, atëherë këna qenë pak ma zgjellë. Tanik, kur këna qenë me uniforma, që fara e këmë posonë, këna qenë pak ma zgjellë, nësë ata zgjellë në tjerë. Unë e këmë pas një farfati me qenë njësi speciale në kuadrë shtabit për gjithë, që mos ne këna dalë në kuadrë të brigadës një që një stëni. Tëtë më dhjeqarë, djali ri, o zëtë. Ka në virusi e nofken virusi më kalon më në një njëri shumë i madh. Në fakt ka qenë i madh edhe në trop. Edhe në zamër sa kia tabulit. ë i merr Alushani. Vuglosha ka pas pseudonimin. Ka qenë 2 metra 20, burr kallap, burr i madh. Ja vë kanë qenë të të, juk, të shku në fakt i kemi pas një numër të madhë njerëzve të që u për armatemë. Ta shë kjo është film vete. Unë gjasht javë kam nejt me paterica. Një natë për para. Kësaj natë për cilën për du me folë. kum pas që që shumë dhëjmë, sësë këm mujtë në flajtë. Edhe të nesër me në mëngjesë, më këm shku të shtabë dhe kum pas që është ju pështilë diçka, i kum vetë që kanë shtu ndodhë, tha njën atë e që një grupë mad, të madhë, është organizimin shtabë i të rgjithëshëm, të veçu një grup të madh të njerëzve para në matem Shqipni. E thash, kush komi për cilë? Tha, komi për cilë i me e redhe një shok tjetër, a dhajo është i vramë. Thash, kom e shku me tanë, me paterica e rica isha. Më dhejnë të shok të me, po që farë të shku me ta, do mi ju me të ndorë, jo, thash, kom e shku edhe I kam lanë patericat, edhe so tasha kam dhimt, 52 sahat këna hec, i këna për cilë atë unë s'kam pas as dhimbje as kujt. Ky është qëllimi. Do thonë kur ti e ke qëllimin e mirë, kur ti e vendos në qëllim, nuk ka as një sens të anal. Edhe gjatë rrugës ka qenë kolon shumë e madhe dhe njarësve, të më thonë një mi e diçka vetë kanë qenë, edhe uh, gjuishin uh, sërbt raketa ndryquse për me napone e ve. Filëm e shtë gjuin në aira ato e bojnë një për ndryqimit madhë, se natën hes shumë. Edhe i merri 2 metra 20 i madh. Edhe ne u thaj shumë njerëz ne ata kret bishin, i meri si konç për pijet. Ja donë po shumë janë dy herë dhe ju ofrova o birë thashë pse s'po bën ti. Fa nuk ka plumb për mua. Mu mun tha, me tingë kanë më mbra, që ashtu i ka ardhë puni në qatë rrugë më kalohem një virus. Se unë bësha i gare edhe javë prisha se i vjenë gjumë i njerëzve, pak pitute, edhe masnej një farë meditimi bon hëtë kur hecë në kolonë, plus asaj kur ju thu nuk bën me fol, edhe ata krejt hecin në mënyrë të sinkronizume, edhe krejohet një melodi dhe që kamve dhe të hen meditim. Meditim të fel. E ta shu të të qa që pimer gjumë ose najsen, improvizojsh atë e minave në rrugë, edhe unë alësha, në alësha komplet kolonën masmeje, në mes të rrugës, kalojsh atë e la imaginarë, një vetë mas ka përceshin një tela. e la. <laughs> edhe më më të tarë, kushere, se aj ka qenë si kushere me babën ta. O kushere, ta, e qka jetu ju bonë? është mësë mi marë gjumë, mi kumë. Valla, <laughs> tha, virus që jeti, e kumë pas kapuqin më nëmë, dhe që kumë jekë, edhe e kumë shkru virusi, thash për hajrë koft, pisodit virus e ka për një. Edhe kur nuk e kam ndryshu ma, sepse uh, ajtë që më ka e mnu, ajtë ka shku atje është të naprit neve, kështu që lumi ajtë për veti. Imeri meri ka qenë, i ashtë zakon shumë, unë këm pas fatë, seriosisht këm pas te për shumë fatë që i kam taku kësaj epoke, po në anën tjetër është edhe barë shumë e ranë. është edhe barë të i për e ranë, me burbu që berishëm në djesë pastë, i pastë shpirti, e diskutojshmë një farteme për, për një diqka të një, e morë në tjerë dhe barë në tjerë, po s'keshë s'ka rëndësi, edhe i thashon, thashon është barë e ranë, thashon personalisht, 80% përmendoreve i kam një uftë personal i kam pas shok të mi, 80% përmendoreve, që jam të dëshmorve të fundit luftë, së një kam njoftë personalisht. A di një që e ranë është. E babës të heri, ku më thonë, ka më në ardhë dita, ma e men, edhe vorët kanë më në shohë. Kështu që shuqër, kanë kalu, ka kalu një kohë e gatë, se u lidha me, me bretkosën. E që kjo është tema që na e diskutojmë dhe bretkosën shfaqja për të kohë fillon me një lajmë në radio, qysh në i ka kushtu shtetit Kosovës që ka që për veterant. Pa për din është është absurd lojt vetë kjo. Baba jem është veteran i arsimit, ka punu nga dhe gjatë kohës kur e, na e këna pas po sistem paralel. Po na e këna prish këtë që që një mund vjen të i përkesh, sepse na në, në gjithë qka e kemi këthy në mercenarizëm që ka nëmi u thonë a fmive tonë, që ka nëmi u thonë gjeneratave tjera. Unë marë pare, unë marë penzi që ku luftu për vendin temë, për kështë kulmi i poshtërsis. E matë, ma i poshtër se që është ata që marën pare, në të luftës, e s'kanë qenë luftë heqë. Ta në kjo është marë. Ka dhe 2000 e kënej që marën, okay. për rast e ekstreme. Ka ma të poshtër që e shojnë luftën. E ajo është, uh, nuk kanë fajat seriosisht nuk din, nuk mundesh me gjyku njëri në cili nuk den. E jona është me i thonë ndryshe. është një, diçka që mu kujtu tash. E është thonja ma shpeshta që e bon Valentina, mentorja ja. Thotë ndrysho e fokusin ato që e shetë, ndrysho na e që e shetë. Qëka duhet me bo? Duhet me ndryshu fokusin duhet me e pa po luften fiks që që ka pas amnin, edhe duhet me e pa po rezultatin që e kemë sot, sot kemë shtetë, unë e kam pasion hikingun, unë shkova në Ararat, ku janë që aty rrethet janë 20 milion kordë, që nështë shtetas, kombas, eh, gjunghas, nuk kanë kur gjënë, edhe prej majës të Araratit, unë të isha zëtë falimderit shumë, që që e kena meritu nga me pas shtetin tonë. Do të thonë çka çka kena bën na të mirë. Që na sot kuzodi. kem. Na sot kem shtet. Ata nuk kanë heq as kanë me pas kurr. Kështu që kjo është pasojë. Çlirimi i unë është pasojë. Është rezultat i punës që e kanë bën njerëz, bon e cil të cilët sot e kanë veç në Novk, hajna. Kjo është ndodhur kur kanë bot. Alben, Mos me dhemi bërë, sa po pasyruat uh, lufta në letërsi? Lufta në letërsi nuk është të pasyru heqë, fatë këtështë. Fajnë, mas parë për e he dhe veti, shë endes për marë gudzimin me shkru di shka, fajnë për e he dhe gjithë që ka mundësi, por që letërsi shqipe i vynë një gjërë për me pasyru lufta. Se vishë fuqia vargë të timurët me pasyru një luftë, për të epike, si shka qenë lufta, e shajnë të ushtrisë të rrimtarët të Kosovës. Se jam në katarëzën edhe të bretë kohë s'pa dhe e rëfimë vë Shqipat virusi shë gjithmonë më dilke para si dhe të Virusi sot në ka shti në në havo tjetër edhe kjo loka e gramofonit të s'ka kur që sa me shejku i rënon i nisi me leviz. O <laughs> është energjia? Kom <mutut> që tash. <laughs> jo, është energjia ajo që na e kryojnë. Kështu që Energia anaj kësi i shmojt. Energia, na në fakt i kena dë, edhe njën të shmojt, edhe njën të djath, edhe të shkrit varet, që ajo është egoizmi të cilin na, na duhet me luftu, varet prej neve cilin, cilin me ngu, edhe unë jam fërt rahat, unë jam tepe rahat, sepse dëve edhe të shmojt edhe djath, i, i kumë shti dëzgina, dhe ata thujnë mire kishef. <laughs> <von> angloj, <laughs> ja, dorik, ne vës për shumë. Ja, heç. Në kam dollë për i Shtu që po interesant që usilë e u farë plaka, edhe, po vëqë në kalëzon uh, energji, mjekësia e... Mm, Ati e kuftë. E shnosh, mjekësia e shnosh pasojen. Ti e shnosh shkakun. Le, Allah, i vëse më kemë posti si shbaza dhe sajnë që s'ka në vritë, kur po në le <laughs> vritën. Shumë mirë më thonë fuqia e dashni se rëfipit të nështë a që ma dhe sa që... O zot, falem dirit Apo të levis shum. gotë albin? Në, la të këshyri, jam i shkër të levis dash. O zot, falem dirit shumë që në ke në mundësin me dasht, E me dhuru dashni ka si të madhe. Për më vjërë dhe matë minjerë. që të pa, pa tekst, virus, uh, unë zakonisht në kështë që hishtë në shumë ama kjo, kjo kje e pike. e pike është lutje të cilën e bëjon çdo mëngjes, edhe e bëj çdo natë. E falenderoj të mamën Zot kur çona, që më ka dhënë mundësinë edhe në mëngjes me jetu. Më ka dhënë mundësinë me pa, me dy sytë e me, me dëgju, më ka dhënë mundësinë me shpërnda dashni edhe me pranu. Falim të ma dhe edhe ty që në dhurove dashni, e kënaci, emocione, të tona bashkë, se të vinë bashkë të tona katarës, të manë katarës, jo vështë e betë kocë, apo në gjithë muha betë që na ulemi për bolë me ty. Në është ta me të mi borgjë diçka, diçka të qëka që kështë të ashtë një mesaj me përqu, për këtë ata që të ngojnë të tojnë, që presin të ashtë me marë dhe mëndime këshilla pozitive në rukëtimin cilin të veçkenis me dollë. Të kemë thy regullat sot me minutazhe, Në me polivritin, sanet e me krejt. <laughs> Pune e dhe regullat janë më thy. Eh. Uh, Ideja, cila uh, është kshila, nuk ka gjëmat bukur se sa me investute vetja ju. Nuk ka bank matë sigurt se sa truni ju. Nuk ka gjëmat bukur që ju jep lëmëturi, pasuri, gzemë e krejtë të mirat e kësaj bote, së kur investoni në vejte. Investoni sot moni, uh, një fond, dikush mund të në thosë kena pare, kena, kryoje një fond, me të cilin jo e pagu një vejte për zhvillim. Sot moni, ledzoni, ledzoni libra zhvillimin personal. Që kështë e propozu autor, diçka virus, më qeve që i ceke po diçka në stan është çep. Autor cakton kryeve kryeve e pra. Për shembull sot unë i kisha propozu kredit mi 16 vjeta për pjet. Me lexu babai pasur babai varfor. Me e kuptojnë çka është dhe çu shmunesh me u boj pasur. Po nuk është pasunive të parja. Ka shumë njerës pasur që si janë të lumëtën. Ka shumë ju kësha than me ledzu me nda dhe pasuraho. Ju kësha than me ledzu libra e Valentinës. Beson fuqin të ndë. Oshtë dhej për botnore. Beson fuqin të Një fillë e miri, janë kërë dhej pra, janë besalër shqep. Unë i kam ledzu autorët matë më dhajtë botës që mërën me zhvillim personal. Pa diskutim, është niveli njëjt. E vetëmja uh, pëngjes, kushtimisht, kësha me thonë, është gjungë është qipe që ko tregë pak. Me gjitha to, librat e Valentina, sidomos e fundit, jeto i pasor, është libri ma i shituni i vitit në kufolet e ku lezohet shqep. Sëpse janë kshila të të bume prej 15 vjetë Investim në vete e saj. Nuk mujna mbërë me dhomë diçka nëse se ki kështu që këshilla jam është sot mëni ledzani, nalëni notification të telefonit, largaju një televizorit, s'ko gjampja asaj pune. ikni prej debateve politike. ikni sepse njeri është magnet. Nëse më vetë mu, kush jam, dimet unë e di me të kallzu unë sëdë, e kam kuptu që unë jam të nësia e njerëzën me cilë kam nejtë prej kur kam ledhe i sot. Unë jam të nësia e lajmeve që i kam ledhzu një e pa po prej kur kam linë dhe sot. Unë jam të nësia e njerëzën me cilë të unë kam shkëmby pavarësisht a kam folë a kam dëgju. Kuj jam unë? Që është krejt tjetër me unin që ma ka fali madhë i zëtë, edhe me këton që kam e utaku ditën kur kam e imshelë sytë për kësaj bote. Unën të emun kam e taku vëcë atëherë, kretë të tjerat, emni, profesioni, gjunga që e flasë, feja që e besaj, kretë janë diçka jashtë unën të em. Janë ndikim për njerëzve njërzve tjerë. Masi jem kështo, atëherë, gjithë që ka në këtë botë është mësushme, gjithë qka është emësushme, e kur gjithë qka është emësushme, atëherë sot e keni mundësin me ledzu shqep, e me mësu sene tja është zakonshme, po nuk ka lift për sukses, harrone, ka shkall, shkall, shkall janë, s'ka lift, s'ka u të shkurt me u boj pasën, me u boj lumë dënë, me u boj sukses shumë, me u boj këzu shumë, s'ka u të shkurt, ka punë jashtë zakonëshme, për ditë, njëjtë, njëjtë, njëjtë. Shumica e saneve dështojnë, si njëjtë, si në biznes, si në profesion, si në gjithë shka, për një arsye, i marrim të mirë qena. S'ka të mirë qena, kur gjohë? Nuk ka, i, nuk jena falem si jena mirë njësë. S'muina me këtë pasur, s'muina me këtë lundën. Se e zgota pak ma shumë se që duhet. Virus, një piti jo, të më punë, një piti e demo dhe ishtë të gazetareske, ku i të thot të duhet për fund? Vejtës të Shumë narcist. Shumë. Okej? Okay. Nuk është egoizëm me dorë vetëm. Bota materiale në kam su që është narcizëm e egoizëm me i thonë vejtës du. Gabim, nuk mund është me e dorë të kërkanë, pa e dorë të falimderit të madhit sot, që më ka këfjel me i thonë vetës du. Kur i thonë vetës në doa du? Në duha shumë vetëja ime. Absolutisht po. Unë është me thonë vetës. E po e dika në Po të e dohën. Po nuk <laughs> mund me e dohështë valin nëse nuk e dohën vetën. Njerës të cilët ne i takojmë, janë pasqyrime tonat. Absolut. Ti me valin jenë frekuencët njëjtë, për ata duheni nuk mund e shkur me e dosh, dika nëse nuk e don vetën. A këtëran, kënë se po edu, po nuk e don. Nuk ka të mirë qenë. Virus, falem shumë që në ke kënaq, edhe në fatë kemë ljodhë pak. O, së shumë, e pas në pas në me me folë. Në vajshpojnë si? olim kamerat dhe për vazhdojmë mua vetin, se me të shusë ondë se kemë njetë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe një herë, të urojmë sukses në rrugtimin ton që di që e një rrugtim sfidues, po ti a dal. Jeta është edhe të presim prap. Qëllimi nuk do të më pas kurr cakun. Kënaqësia është rruga. Kështu që kena rrugë gjatë. Edhe faleminderit shumë që më keni thirrur. Faleminderit që ke ardhur. të vaçim për herë. Sti çamë ton tjetër. Albin, që a kemë është u për fund? Jo, sa më ka hesh për i fillimi dhe i në fund, shtë që vjeru si ta shë kam so rrugën, rrugën dhe i të ne ka ditë po më herë, po ta shë rrugën e stojtë, dhe s'po flasëm, shtë që gjithë mon është i mjerë se ardhën, me vazhdo, me fëbise du, tema në dreshme. Falem dhe rritë shumë. Falem dhe rritë dëve, unë e du vetën, ma ndeju edhe juve. Shikostemi të dashër, falem dhe rritë edhe juve, me që virusi po falem që keni që ndru të rinë të momente me neve se sot në është ta pak e kemi zjot, po besoj që si për neve që shka shku për 5 minuto në ta, ka shku edhe për juve koha. Falem derit virus, falem derit albim, falem derit vole, falem derit krejt, dere në podcast në radhës, miro ta kofshë.